Përshëndetje teleshikues të emisionit Oferta më e mirë. Sot jemi tek një nga mobileri më moderne dhe më me stil në qytetin e Beratit. Bëhet fjalë për mobileri Blerion, aty ku miksohet cilësia dhe garancia. Nëse doni të arredoni vilën, shtëpinë, lokalin apo zyrën tuaj, mjafton të na dorëzoni çelësat dhe gjithçka është gati. Motoja jonë është Evolution or Design Furniture, Evolution of Design Furniture. Vendosur në një ambient tjetër, do të shikojmë nga afër një apartament të mobiluar, të arreduar komplet nga mobileria Blerion. Që mos thoni pastaj Krista flet kot. Më ndiqni dhe do t'ju tregoj mbi cilësinë, materialet, ngjyrat dhe gjatësinë e tyre, pse jo dhe çmimet. Ja tek shikojmë një kuzhinë të veçantë që nuk e shikoni kudo. Është diçka e thjeshtë për të gjitha ju mamat e reja që jeni të angazhuara me fëmijët, me punën. Mobileri Blerion ju vjen në ndihmë duke krijuar çdo gjë sipas karakterit tuaj. Nëse doni të thjeshtë, okay, ja ku keni një kuzhinë të thjeshtë. Gjithashtu më duhet të përmend që aksesorët e përdorur janë të firmës Gras, e cila është një firmë austriake, e cila garanton cilësi. Shohim kemi tavolinën e ngrënjes, e cila është tepër e veçantë pasi është e prodhuar me dru i roko, që është një dru afrikan, por kemi edhe këtë ndërthurjen e bukur të metalit dhe sigurisht pjesa ballore, siç mund ta shikoni, ka idenë një trungu peme, e thjeshtë dhe e veçantë. Këtu, siç mund ta shikoni, kemi diçka tjetër super të veçantë. Është një tavolinë mozaik e bërë me dru ahu, dru lisi, dru iroko dhe dru pishe. Okej, miqtë e mi, siç mund ta keni kuptuar, kjo është një shtëpi duplex, kështu që ngjitemi në katin e sipërm për të zbuluar dhomat e gjumit. Zbulojmë tualetin e parë, që gjendet në katin e dytë, dhe ja tek po shikoj përsëri diçka të veçantë. Nuk mbaron unikja në mobileri Blerion. Është një pedan druri tek pjesa e dushit, është problemi i gjithkujt besoj, rrëshqitja në banjo. Ndërsa këtu, miqtë e mi, jemi tek njëra prej dhomave të gjumit, ku kemi një super kombinim të ngjyrave të pastelit. Kryefjala e mobileri Blerion dhe këtu kemi lavamanin të ndërthurur me mobilje, të ndërthurur me dru. Diçka shumë e veçantë, si gjithmonë,
si dhe arredimi super i veçant i kasketës së dushit, ndërthurja me xhamin, gjithçka. Tani jemi në dhomën tjetër të Gjumit. Ky djalë që e ka porositur duke qenë një çik fan si juves, se se mjafton t'ia përmend një dëshira tuaja mobileri Blerion dhe gjithçka është gati. Vazhdoj me detajet e veçanta si ky krevat pluskues, që ju zonja të dashura të pastroni më lehtë, si dhe me televizorin i cili është ndërthurur, është futur brenda dollapit, diçka akoma më e veçantë që nuk e kisha parë ndonjëherë. Të parë duket tepër moderne, tepër e bukur dhe tepër e mirë realizuar, por le ta eksplorojmë pa nga afër. Kjo pra miqtë e mi ishte një shtëpi komplet e ideuar, e projektuar dhe arreduar nga mobileria Blerion, duke ndërthurur gurin, hekurin dhe drurin. Ju mjafton të dorëzoni çelësat dhe për gjithçka merret mobileri Blerion.